prindërit biologjik e lanë në koshin e plerave. Djalin nga Vlora e rrisi në Romët. Janë familja ime e vërtet. Historia njërzore e Isailo Gjemalit nga Vlora është aq emocionuese. Në të vërtet, historit të tila na bëjnë më njërzor. Prindërit biologjik e lanë Isailo në kosh kura i ende nuk ishte hapur sytë. Por në momentet më të vështira të jetës të ti, fati ndeshi me një zotëri nga komuniteti Rom, që i zjati dorën duke marrë në shtëpinë e ti. Me të vërtet ka njerëz të mirë në këtë botë që të ndihmojnë në çaste të vështira. Isabelo është 12 vjeç dhe shkon në shkollë dhe ai falenderon pamas njerëzit që e morën dhe e ndihmuan, i shpëtuan jetën. Ai thotë: "Më dukej e pabesueshme, por pastaj e besova. As i kam parë ndonjëherë. Njoh vetëm këta që më kanë rritur si prindër të mi. Këta mbeten familja ime dhe unë i dua shumë. Falenderoj Zotin që më ndihmuan." Deri më sot, prindërit biologjik nuk e kanë kërkuar, por Isailo thotë se sërish do të zgjidhet të jetonte në këtë familje që e rriti, pavarësisht se nuk i përket këtij komuniteti. Ndërsa babai që e birësoi, Leonard Gjemali, rrëfen i emocionuar momentet kur i gjeti të braktisur në koshin e plerave. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin tonë në YouTube, Jeto Shëndetshëm.